të dashur vëllezër e motra, paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus qofshin me të gjithë ju e me familjet tuaja. Sot në Shqipëri kujtojmë festën e nënës, e në përbot kujtohet si festa e gruas, prandaj një urim të përzemër të gjitha nënave, të gjitha grave, që në ndjekin që lutem së bashku sonte me ne, një urim nga zemra e një bekim të gjitha nënave dhe grave të mbar botës. Sot ndërsa po lutesha, po meditoja se si gruaja model, gruaja e vërtet është kjo Zoja Mari. E të gjitha gratë që duan të shenjtërohen e kanë modelin më të mirë në Zojen e Bekuar. Të gjitha gratë që duan të gjenë lumturinë e vërtet e të jenë burim ujë të gjallë për shpirtra të tjerë e kanë modelin në Zojen e Bekuar. Për para se të fillojmë këtë ruzarë të shenjtë, dëshirojmë të lexojmë se çfarë na thot Bibla për gruan. Ku mund të gjendet një grua vërtet burnesh? Është shumë me çmueshme sigurët e paçmueshëm. Zemra e burrit të saj ka besim në të dhe pasuria nuk do t'i mungoj. Ajo i bën mirë e kur keq, në të gjitha ditët e jetës së vet. Ajo gjen lesh e li, e punon hareshëm me duar të veta. Ajo është sjania tregtare, që sjell ushqim prej së largu. Ajo zgjohet me natë, për t'ua bërë gati robëve të shtëpisë ushqimin e për t'ua caktuar punën shërbetoreve. Ja lëshon syrin një are e blen atë, me frytin e duarve të veta mbjell vreshtin. Me fuqin gjesh ijet e veta e me forci luan krahët në punë. E she dobin e punës së vetë, dhe dritës a e saj nuk fiket kur natën. Furkën e merë në dorë e me gishta e siel boshtin. Shuplakat e veta i ka hapur për nevojtarin dhe u anxhet dorën të mjerve. Se dron të ftohtet e borës për familjen e vetë, të gjitha nëtarët e familjes i kanë nga dy palë petka. Për veta ajo punon shtroj e mbuloj. Petkat e saja janë prej lirit të hol e mëndafshi. Burri i saj ndahet në shenj në log të kuvendit kur rri me kreret e vendit. Bën pëlhur dhe është e shet. Tregtarit Kananeas breza i shet. Është e kërthnes në shëndet e plot madhëri. E pret të nesërmen me buzë në gaz. Kur hap gojen fletur ti, në gjuhën e saj mësim për shpirtërie. Vëren me kujdes sjelljet e anëtarve të familjes dhe se hap bukën e përtacis. Bitë e saj ngriten për ta shpallur të lume, e burri i saj e lavdëron e thot, shumë gra kanë vepruar burrërisht, por ti ua ke kaluar të gjithave. Hjeshia është e rreme e bukuria është e kotë, gruaja që e dronë Zotin, ja e cila duhet lavdëruar. Le t'i gëzoj frytet e duarve të veta, le t'a lavdërojnë para popullit veprat e saja. Kam dashur vëllezër e motra të ndaj me ju këtë tekst biblik që përshkruan se kush është zonja e përsosur e shtëpisë, sipas Biblës. Dhe për ata vëllezër e motra që duan ta thellojnë këtë tekst biblik, e gjeni në librin e fjalëve të urta,
Kapitulli 31, rreshtat 10 deri 31. Po e përsëris edhe një herë, të gjithë ata që duan të thellojnë këtë tekst biblik, mund ta gjeni nga libri i fjalëve të urta, kapitulli 31, rreshtat 10 deri 31. Nëse te përmi për gratë, vlezër e motra, për vajzat që duan të formojnë, e të shojnë se si e përshkruan Zoti modelin e gruas. Sa hirtë malë ka vënë Zoti në gratë, në nënat. Juftoj përzemërsisht të merë një pjesë në këtë rozare me besim, e nëse është e mundur, është e këshillueshme të qëndroni deri në fund. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. O Shpirt Shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qëllit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë, eja o Atë për nevojtar, eja ti në vanë ti bujar, eja ti që mendje që ndrit, ti në ngushtica në ngushëllim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën të një të rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat në ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, në shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus je ti gjithë qka dështon, natyrët njeriu gjës qëndron, që tjetë shenjët e si ti don, njollat heqë dan nga të pastro, në shpirtra tanë hire të rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin ton ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty na mshim të gëzojmë. Amen. Besoj në hyjnë, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zunë për virtit të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në Poncin Pilat, u vunë në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, unë gjitë në qilë, rrinë të djathë të hyjtë, ati të gjithë pushtetëshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shëqërin e shenjtërve, faljen e mëkateve, në gjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që e në qilë, u shenjë të roftë e mërjët, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falin e fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron dhe i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na i hyt, lutu për ne mëkatarët,
dashën e fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt, e zënë pa më katë rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, dhe sëj plotësisht në ty. Në misterin e parë të gëzimit të mendojmë zojën e bekuar që qe përshëndetur për engjëllit Gabriel. Engjëlli hyri tek ajo dhe i tha, të fale mo hirë plote, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hirë para hyjt. Ja, do të mbete shtatë zënë, e do të nxjerrësh në dritë një djalë e ngjitja emrin Jezus. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndollët si që the ti. Vëllezër e motra, në misterin e parë të gëzimit, meditojmë zojën e bekuar që përshëndetet për engjëllit Gabriel. E merr një gëzim të madh, merr një lajm të mirë prej Zotit. E prej kësaj ne mësojmë nga gjithë Bibla, nga gjithë historia e shpëtimit, ne mësojmë se Zoti vjen që të na japë gëzimin. Edhe shërbëtorët e Zotit janë njerëz të aftë që të shpërndajnë gëzim. Por, duhet të jemi edhe të përgatitur që ta dimë se djalli shkon për t'ju vjedhë gëzimin njerëzve. E shërbëtorët e djallit bashkëpunojnë që t'u avjedhin gëzimin njerëzve. Prandaj, kja kërkojmë këtë hirë zojës e bekuar që edhe ne të jemi shpërndarës të gëzimit, e kur mos e thash Zotit që të jemi vjedhës të gëzimit të tjerve. Sepse thirrja jonë e thellë si të krishterë është që të jemi shpërndarës të gëzimit, e kur vjedhës të gëzimit të tjerve. Prandaj, vëllezër e motra, kërkonja këtë hirë Zotit të gjithë sonte, që të jeni të mbushur me gëzimin e Krishtit, e të gjithve të adhoroni gëzimin e Krishtit. Përshëndes vëllezërit e motrat që jetojnë në bashkim të thellë shpirtëror në emër të Krishtit e që duan veprën e Zotit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, o baftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyrt, lutu për ne mëkatarët, dashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyrt, lutu për ne mëkatarët, dashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyrt, lutu për ne mëkatarët, dashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyrt, lutu për ne mëkatarët, dashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hy, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hy, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezo si. Shentja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyt, e zën pa më katë të rilshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja i këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Po lusim një këngë, vëllezër e motra, së bashku me një këngë, që ta shijojmë gëzimin e Krishtit në këto momente, ta shijojmë këtë lutje së bashku, e ndërka që dhe ftojmë të tjerë që të marrin pjesë në këtë gëzim të Krishtit. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, unë të dua ty. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, unë të dua ty. Ti më prano, ti më fal, hirin tënd thras për mbi mua, ti më liro, ti më shëro, e në ty rinjallur gjithmon do të jetoj. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, kërkoj forcë tek ti. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, kërkoj forcë tek ti. Ti më prano, ti më fal, hirin tënd thras për mbi mua. Ti më liro, ti më shëro,
E në ty rinxalur gjithmonë do të jetoj. Tani ti themi Jezusit, ta jap zemrën ty. Zemra është diçka më e thellë jetës sonë, që nga një herë mbajmë të mbyllur, ruajmë gjelozi, ruajmë mëkate, rësira, por zemrën tonë, ashtu si që është duam t'ja japim Jezusit sonte, e do të ndodhin lirime, shërime të mëdha vëllezër e motra në këtë lutje sonte. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, ta jap zemrën ty. O Zot, jam në këmbët e tua, o Zot, ta jap zemrën ty. Ti më li prano, ti më liro, hirin tënd thras për mbi mua, ti më liro, ti më shëro, e në ty rinxallur gjithmonë do të jetoj. Në misterin e dytë të gëzimit të mendojmë zojën e bekuar që shkon të takohet me shenjtën Elizabet. Je më e bekuar se të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të qethën prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me hare i brohorit hyjt shëlbuesit tim. Vëllezër e motra, takimet tona, aktivitetet tona, mund t'i masim me një termometer, me termometrin e gëzimit. Nëse në takimet tona, ne nuk ngjallim gëzim tek të tjerët, atë gëzimin e zemrës, atë gëzimin hyjnor, atë gëzimin e pastër, do të thotë se gjërat nuk po shkojnë në rregull. E duhet t'i kërkojmë Zotit që t'i drejtojë. Patjetër nuk mund t'i gëzojmë të gjithë ndoshta, por duhet jemi një shenjë, siç është ky qiriu. Patjetër ky qiri nuk e ndriçon gjithë shpinë, por është një shenjë. Është një shenjë se këtu ka dritë. Edhe ne ndoshta nuk mund të apostojmë gjithë botën me gëzim, ndoshta nuk mund të ndihmojmë të gjitha zemrat të shërohen e të kenë gëzim, por duam si këqiri i ndezur të jemi një shenjë e dukshme, e prekshme e gëzimit të Krishtit. Një shenjë vogël, nuk ka problem, një shenjë për vujt e gëzimit të Krishtit. Prandaj, ta kërkojmë këtë hirë, që të marrim shumë gëzim nga Krishti, të mbushemi me gëzim, e pastaj të rrezatojmë këtë gëzim tek të tjerët. A ty në qenë në qjell, u shenjtërov emri yt, artë mbretëria jote, u bën vullnesa jote, si në qjell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët,
tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hytë, zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo Zot apostuj të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë Jezu Krishtin që lindë prej Virgjëreshës Mari në Betlehem. Tashti, ndërsa ata po gjendeshin atje, i erdhi koha të lindë. Ajo lindi djalin e vetë, të parelindurin. E mbështolli në shpërgënjë dhe e vendosi në grashtë, sepse në bujtin nuk pati vend për ta. Lindja e Krishtit është burim gëzimi. Ardhja e Krishtit është burim gëzimi për mbar njerëzimin. Që nga qasti kër është ngjizur në krahërorin e Maris, besoj se Maria ka pas plotësinë e gëzimit. Plotësinë për sosurinë e gëzimit. Pastaj kër ka lindur, besoj se me një vel si me dëbor gëzimi e kam bështjel vendin. E besoj se edhe tani, si një vel dëbore, gëzimi i Krishtit po i mbështjel zemrat tona. Ta shijojmë këtë gëzim të Krishtit, që lind dhe rilind në mesin ton, që lind e rilind sa herë mblidhemi në emrin e ti. Ku dy ose tre janë të bashkuar në emrin tim, unë jam aty në mesin e tyre, e çkado që ti kërkon jatit
Nemrin tim, ai do tio aia. Prandai vlezer e motra, tani që po meditojmë bi misterin e tret që është lindja e Krishtit, që kjo prani e Krishtit të mishruar, konkrete, është shumë e fort në mesin ton, atëherë ne mund të kërkojmë gjithë çka në emër të ti tani. Të gjithë së bashku, mund të kërkojmë fejesën për fëmijët tanë, mund të kërkojmë një martesë të bekuar, mund të kërkojmë pagëzimin e atij të afërmit ton, mund të kërkojmë shërimin, mund të kërkojmë bashkimin, mund të kërkojmë pajtimin, çdo gjë që të keni nevojë sonte të kërkojeni. Mund të kërkojmë një punë, mund të kërkojmë që të na rregullojnë dokumentat. Krishti është këtu me ne të flasim tek për tek, siç flitet mes babës e birit, siç flitet mes nëns dhe fëmijës, siç flet burri me gruan e vet, me lirinë e zemrës, siç flet shoku me shokun e vet. Folni sonte me Krishtin. Shkrini zemrat tuja para Krishtit e para kësaj nane të bekuame për çdo nevojë që keni. E do të shihni se nuk do të vonojnë me ju përgjigj. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyut, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyut, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyut, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son. Amen.
Lavdiati te birit e shpirti qejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt. Dhe zënë pa më katë të rjellshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjt në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të gëzimit të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Simoni e mori para duarsh, falenderoj hyjin e tha, tani o Zot mund të lejosh të vdes, shërbetori yt në paqe, sepse me sytë e mi e pash shëlbimin, dhe i tha Maris, edhe ty vet një shpat do të ashporoj shpirtin. Aty që je në qiell, u shenjtërof emri yt, ardhë mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë,
e bel cuor frutti barco tant Gesù si. Scentia Marina na hüt, luto per ne me catare, tasche ne filte vdecie son. Amen. Laudiati te birit e spirtit scent. Sic accen ne filim, ashto tasche per gjithmone jetes. Amen. Qo flab deruar dhe nderuar zoja bekuar në na i hyt. Zën pa më katë të rjelshëm, o Jezusi, na i falë më katë tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ndi. Në në Jeruzalemi të ri, luto për ne, zoja këshilit të mirë, luto për ne, dërgo Zot, apostoj të shenjt në kishën të ndi, po provani vinore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të gëzimit të mendojmë Jezusin, që e gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit. Që në bëre kështu o birë, ja, ytat dhe unë të kërkuam plot pikëllim. A ju përgjigji, po pse më kërkuat, a nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? O vlezër motra, sa mirë është të thellojmë punët e Zotit, të thellojmë veprën e Zotit, fjalën e Zotit. Unëroj që në duar tuaja të gjendet Biblia gjithmonë, përdore, ta keni përdore Biblën. Her pas her, një leximi një psalmi, aty gjejmë burim, gjejmë ujin e gjallë. Vetë Jezus i thot, a nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? Me qëfar merresh ti, me punët e kujt? Nga njëherë në emër të drejtësisë, në emër të Zotit, në emër të të drejtave të njeriut, shkoj me merremi me punët e të tjerëve, me punët e botës, e nuk merremi me punët e Zotit. Zoja e bekuar ka qëndruar e fshehur, një jetë në fshehtësi, një jetë në heshtje, një jetë me përvojtëri, me shërbim, një jetë në praninë e Zotit. Darë Zotit që somte, ta fitojmë edhe ne heshtjen e Marisë. E tjetojmë të lumë të ratë ko jemi. Vlezër e motra, bota nga njëherë vrapon e vrapon e vrapon e nuk din. Drejt kujt po vrapon, e arratisin njerëzit, arratisje të vazhdueshme, fëmijë që arratisin prej prindërve të tyre, bashkëshorë që arratisin prej njëri tjetrit, të rinjë që arratisin nga realitetin, nga punët e tyre, e bien në drogë, të rinjë që arratisin, arratisin e arratisin, e nuk din se pse. Na dhash Zoti sonte hirin e heshtjes së Marisë. Heshtje, një heshtje që nuk është heshtje bosh, që nuk është heshtje e shoqëruar me vetmi, me braktisje, nuk është një heshtje e trishtuar, por është një heshtje plot me jetë, plot kuptim, plot dritë. Na dhash Zoti sonte dhuratën e heshtjes së Marisë, që të japim frytë në këtë tokë, por fryte për jetën e pasosur, vlezër e motra, se kjo jetë kalon, e në fundin e jetës, mbeten ato gjërat e fundit për të cilat nga një herë ne harrojmë të mendojmë, e që është mirë t'i kujtojmë. Vdekja, gjyqi, parajsa, theri, purgatori, t'i kujtojmë këto gjëra vlezër e motra, e të punojmë për parajsën, të punojmë për parajsën, se nuk është kur vonë, por të rifillojmë, nëse ka njerëz që janë të mbyllur në mëkate, në vetmi, në drogë, në bigjoz, i ftoj sonte në emër të Krishtit, ata që janë në frikshti, që janë në mëkate të ndryshme, në mëkate kundër natyrës,
ti lënë mëkatet sonte, e të dorëzojnë për para hirit të Zotit, ata që merren me falxhor, me magjistar, në emër të Jezusit Zot, lirohuni, merrni shërim sonte, që të merreni, të jeni të lirë për Zotin, për mbretërinë e Zotit, të lirë për familjarët tuaj, shijoni lirinë e Krishtit, vëllezër e motra, shijoni sa i mirë është Zoti, sot, në këtë ditë që i kushtohet nënës, ju kushtohet nënave grave, të marrim si shembull e si ndërmjetësuese zojen e bekuar. Kjo na mëson lumturinë e vërtet, na mëson rrugën, rrugën e paqes, rrugën e dashurisë, rrugën e heshtjes që jep fryt. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtër oftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të mirë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt, e zën pa me katë të rjellëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde.
Në na Jeruzalemi të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjt në kishën të ndë, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jonë, të falemi ty të thërrasim, ne të shkretët, bitë e Evës që po fshajnë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtoria jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barku tënd, pas kësaj shkretie, na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, amen. Një ati ynë të falimi Mari dhe lavdi atit, në nder të trinisë së shenjt, si pas njetit të shenjtit atë pap dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që jenë e qilë, u shenjë të roftë e mryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jepë sot, na i falë fajët tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falimi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillin të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Të lutem, lutu për ne o shenjtja nëna e hyjt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyj, gjithë pushtetshëm dhe jam shuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme, dhe nga vdekja jam shuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojm Zotin. Falenderojm hyjin. Ty të jap lavdi e ndero Zotin. Ty të jap lavdi e ndero Zotin. Ty të jap lavdi e ndero dhe më vajos me gëzim. Ty të jap lavdi e ndero Zotim. Na ke dhënën tënde Zotim. Na ke dhënën tënde Zotim. Na ke dhënën tënde dhe më vajos me gëzim. Na ke dhënën tënde Zotim. Na ke dhën shpirtin shenjt o Zotim. Na ke dhën shpirtin shenjt o Zotim. Na ke dhën shpirtin shenjt dhe më vajos me gëzim. Na ke dhën shpirtin shenjt o Zotim. Ke shpëtuar shpirtrat tan, sepse Krishti na ka shpëtuar nga ferri, vëllezër e motra, me vdekjen e ti në kryq, me ato mundime të shenjta të cilat ne i përkujtojmë dhe i rijetojmë në këtë kreshm të shenjt. Jezusi na ka dhën shpëtimin e shpirtit. Ke shpëtuar shpirtrat tan, ti themi. Ke shpëtuar shpirtrat tanë o Zotim. Ke shpëtuar shpirtrat tanë o Zotim. Ke shpëtuar shpirtrat tanë dhe më vajos me gëzim. Ke shpëtuar shpirtrat tanë o Zotim. Ti shëron plagët tona, Zotim. Ti shëron plagët tona, Zotim. Ti
shëron e plagët tona dhe më vajos me gëzim. Ti shëron e plagët tona, Zotim. Me të vërtet, falenderoj Zotin me gjithë zemër. Jam i lumtur për të gjithë ju, vlezër e motra, ku kam më bekim të mall, bekim më të mall, kur një grup kaq i bukur jemi të gjithë së bashku, e lutemi, e shijojmë ngrohtësinë e Zotit, dashurinë e Zotit, ngushëllimin e Tij. Prandaj kam dëshirë edhe t'ju pyes e ndjej në zemër, t'ju pyes si ndjeheni tani, si në shpirt, çfarë po përjetoni, si e përjetuat këtë rozari. Kam shumë kënaqësi t'ju dëgjoj, të shoh se si e shprehni përjetimin tuaj. Po faleminderit se Zot shkruan motër Vera Suli Ndreca. Si e keni përjetu sonte këtë rozare të shenjtë? Lavdi, lavdi, Jezus, Maria. O kjof, lavdia e nabekof të gjithve, o Zot, shkruan kollu gjuraj, shumë bukur. O Zot, falenderoj. Sa bukur. Po më shkruan motër Flora Gjini se nuk del numri i persona jenë 180 familje tani në lutje. Nuk del sepse hynë në lutje dhe persona që nuk i kam miq në Facebook. Prandaj thot del numri 180, falenderoj Zotin që ishin 180 familje. Po habitem që nuk del numri këtu, por ndoshta ata që nuk i kam miq në Facebook nuk dalin. Mora një koment tani që po më thoi 180 familje dalin në Facebook. Unë ju lajmëroj se dëshiroj të hy tek faqja e bashkësisë, domethënë tek grupi publik që është Vllazëria e Jeruzalemit i Ri, ku jam tani. Prandaj edhe nga një herë ndoshta nuk ju vjen lajmërimi, por hyni atje, përditësoni Vllazëria e Jeruzalemit, Vllazëria e Jeruzalemit i Ri, dhe aty shikoni shikoni se unë hy live, ndoshta nuk ju vjen lajmërimi të gjithëve, por hyni, shpërndanja njëri tjetrit. Motër Vera Suli Ndreca shkruan se dominoj gëzimi Krishtit sonë, të faleminderit Zotit, kështu është mirë të dominoj gjithmonë gëzimi Krishtit. Një gëzim shpirtëror shkruan Ded Tanushi, Fran Violeta Kola i shkruan çdo rozare vëlla Nikolin me ty na çon afër Zotit ton Jezu Krishtit. O, sa bukur, kjo është edhe qëllimi im, dëshira ime që të gjithë t'afrohen Krishtit. Pastaj jo vetëm na çon afër Krishtit, po e sjell lutja, sjell Krishtin mesin ton. Shkruan Marko Olivia, o Zot sa gëzim, shumë paqe, mrekulli, falenderoj Zotin. Lene Lamaj, kjo është beku vlla Nikolin, nihem me Krishtin, sa bukur. Rozana Palej shkruan lavdi ty o Krisht për gjithë këtë bekim e paqe që na përcjell nëpërmjet këtyre lutjeve me ju vlla Nikolin. Bekim, bekim, bekim. Bekim edhe ty, motër Rozana, e familjarve tuaj. Gjyla Gjergj Kabashi shkruan me shumë kënaqësi e kam përcjell këtë pjesë rozare dhe jam shumë e gëzuar se po muj me marr pjesë. O, motër Gjyla, e falenderoj Zotin se ti lidhesh në Facebook edhe e ndjek këto lutje. E falenderoj Zotin për jetën tënde e për krejt familjen tënde. Antoneta shkruan një gëzim të madh në zemër vlla, një gëzim të papërshkrueshëm, vërtet faleminderit Zotit shumë vërtet. Zoti na përdor për lavdinë e tij gjithmonë të gjithëve. Antoneta, lutem për ty, lutem për thirrjen tënde që të kryhet plani i Zotit në jetën tënde.
Veronika Marko shkruan, unë ndjej kënaqësinë e Jezusit e të lumës Zojës për çdo ditë e më tepër në zemrën time. Lumet ne për këto dy zemra. Falenderoj Zotin shumë. Mire Koci shkruan, Zoti të bekoft vlla, edhe juve Zoti ju bekoft familjarisht. Roza Bibleka i shkruan gëzim shpirtëror. Kristina Pema shkruan, o Zot sa mrekullje madhe e Krishti të rujt vlla Nikolin. Krishti të rujt edhe ty Kristina, ti bekoft të gjithë familjarët. Lutem me gjithë shpirt edhe për ty. Mrekulli, Tom Vasija shkruan paqe, dorime bekim. Sa bukur, Soni shkruan shumë e gëzuar, ndihem në këtë rozare. Magdalena Tuna shkruan, o Krisht, veç bekim e gëzim. Soni shkruan në të gjithë, paqe, dorime bekim. Mrekulli, mrekulli. Falenderoj Zotin për të gjithë vëllezër e motra. Ndres Lesha i shkruan, o Zane Jezu Krishti, faliminerës për i teje, se na dha këtë gëzim zemër, e ty vla Nikolin Krishti të shpërbleft, se po na mlel në këtë sofër të qmushme. Mrekullim, familja Ndres Lesha. Liza Burako shkruan, vla Nikolin, Jezus i ka bërë shumë për mua, po luti për mua dhe familjen teme dhe për vështirësit e mija që kam në jetë. Pa tjetër, Liza, me gjithë zemër të kujtojmë në lutje. Nikola Duka i shkruan, vetë njëhem shumë e knaqën, Zoti ju bekoft vla Nikolin me gjithë vlezrit. O, Krishti ju mushtë me gëzim të malë sonte, sonte në të gjitha ditët e jetës suaj. Vlezër e motra, juroj gjithë të mirë me të vërtet. Aris Violeta shkruan shumë e gëzuar, paqë dhe bekim me Krishtin Zot, vla Krishti të bekoft edhe ty, Aris Violeta. Viola Frani shkruan, Zoja e bekuar, nana jo, në gëzoj në këtë 8 mars. Zoti të gëzov, vla Nikolin. Po, faleminderit që ma kujtove, ju grave që jeni në lutje, nanave, besoj se dhurat më të mirë, nuk do të kisha mujtë mjë ba, përveç se këtë lutje. Klara Kalfi shkrua, në Zot ki më shirë për botën mbarë, kam një gëzim në zemrën time. Falenderoj Zotin se po shosesh në lutje dhe Vjolca Salaku, bashkë fshatare imja, e njohtore imja, e bekoj Zotin për ty Vjolca që je në lutje. Kam knasimet pa gjithmon lutje ty, Nikolinin, familjar tuj, e të gjithë bashkë fshatare të mi. Ju du shumë të gjithë dhe vlejzere motra, pranoni bekimin tim, pranoni të gjitha bekimet e Krishtit sonte në zemra tuaja. Unë jo përshëndes duke juruar që të jetoni të lumtur në paqe me familjarët tuaj, e në paqe me të gjithë të dashurit tuaj. Zoja bekuar, ju qoftë ndihmë në të gjitha vështirësit tuaja. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.